Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. İmit-i Libri Şeyhülislam ibn Teymiyes. Vazhdon autori i librit Şeyhülislam ibn Teymiye dhe thot njerëzit janë tri llojesh, vllazni, që i kanë ndarë Şeyhülislam ibn Teymiye, po ashtu edhe llojin e katërt e tregon. Thot lloji i parë njerëzve janë që hidhrohen për veten edhe për Zotin e tyre. Domethënë është një lloj njerëzve që i dhnohet për mënyrë personale e kat, edhe për Zotin njëkohësisht i dhnohet. Do të thotë, ky është lloji i parë. Lloji i dytë i njerëzve është që nuk hidhrohet as për veten e as për Zotin e vet. Çka do që ti thushti atij personi e se ka gale, i rrafshë ka. Po edhe për Zotin, edhe për çështjet fetare, për shembull kur ta shon fin dikush si intereson hiç. Thjesht ka lloj të tillë njerëz që janë indiferent me një aspekt. Çka do që bën demokraci, hec vëlla, vazhdon nuk i intereson, do të thonë. Lloji i tretë i njerëzve thotë çka apo kategoria e mesme. Nuk hidhrohet në mënyrë personale për veten e vet, nuk i ndrohet çka do që ti thuash, kur ta prekim personalitet, nuk i ndrohet, mirë po hidhrohet vetëm kur ka të bëj me gjërat e shejta të fesë. Kur të ka të bëj me fjallët e Allahot, me fjallët e pejgamberit a.s. atëherë hidhrohet. Këtu e shek hidhrimin që e ka për hirtë Allahot subhanahu wa ta'ala. Dhe kjo gratë është zorë me arrita, po? Se shumica e vllaznive, kur ti prekësh një tel, ta lidhin masne me feja ta, po kupton? Mirë po çështjen e ka personale. Çështjen e ka personale. Për atë arsye edhe kanë thënë disa prej dietarëve. Në kohën për shembull kur dy dietarë që ngjujt njëri me tjetrin në kritika, ta zot. Ka pas dietar të kritikës, dietar të gjerrit dhe të adilit, e ka pas inatin një person e ka shfrytzu atë inatin që e ka për personin për me godit kinse nonën fetare. Ndërsa i në më lamalu bi njët, ka thërë Muhammedi a.s. Vipra të dilërsonë si pas njëtit, apo Allah zërgjel e din njëtin se si e kaj me qëfar njëtit dëmë me godit filonin edhe fistekin. Thot në dy sahije të është një hadith nga Aisha radiallahu anha, e cila transmitohet të këtë thënë pejgamberi a.s. As një herë me dorën e ti nuk e ka godit as grun e vetë, as kafshën e vetë, e as dikë tjetër për çështjet personale. Kur i kanë thonë, pëdini rastin për shembull kur i kanë thonë jahudit assalamu alaikum. Ai kanë thonë vdekja qoftë mbi ju. Kur shoh aleikum ka thonë. O ai shoh uçu. Tu i thon Allahu mallkoft juve bitë derra dhe majmunave. Do thon s'ka mujt me duru. Ktu e ngre një çështje Sheh Albani rahimallahu taala me kët hadith, thot se kur i akuzojnë pasues të sunetit, kapën dhe thëjnë disa kundërshtarë të synetit, thëjnë po këta pasu synetit, dhe shumë tashme, nuk pasilën mirë. Ata Sheh Albani jo që e arsyeton me një aspekt, thëtë nga kjo ashpërsi nuk ka shpëtuas Aisha radhiyallahu anha. Edhe pse Aisha radhiyallahu anha ka mësuar tek medresja pejgamberit a.s. Edhe shiko se qëfar fjali ka thonë jahudive. Allah ju malkov të bitë, dera dhe majmunave. Dhe më thënë, nëherë njëri ju, delpi kontrolit, apo? Nuk po arsyetot, nuk po argumentomi që lejohet kjo punë kështo. Mirë po del nëherë pi kontrolit. Mirë është mu, këthy. Edhe kështu argumentohet dhe thëtë që e kalbanë Rajmë Lotana. Thotë, por nëse luftan të në rrugë të Allahut, e asë, dhe thëtë nuk i ka rënë asë robit, asë gruas, kafsh, asë në do një sendi, posë, nëse u luftante, dini Allah të zëvëgjel, atër njërë të furishme ishte i fuqishën Muhammedi a.s. për të hakmar për fjene Allah të zëvëgjel. Jo për vetën e, ti, e asë që është hakmar për vetë vete, por nëse janë shkelur shëjtërit e fes, e nëse janë shkelur shëjtërit e fes, asë që s'ka mundër të qëndroj për bol hidrimit të ti. Kër e në shkelë dispozitat e Allah të zëvëgjel, atër ka qeni pari që i ka goditur ata njerëz dhe është hakmar për hirtë të Zotit. Ndërka që aj që hidrohet për vetë vete, e jo për Zot, apo merë për vete, e nuk jep të tjerve, dhe më thonë kjo është kategoria 4, kjo është loj 4 të njerëzve që është ndërkryesat më të këqia. Ndërkryesat më të këqia dhe të në ftyrën e tokës. Pik tjetër është shemboj nga sankcionet dhe detyrimet si dhe obligimi organeve kompetente ndaj tyre. Dhe më thonë sankcionet që duhet shteti, apo shteti islam, shëriati islam që duhet mi bon ndaj popullit vetë kur shkelen
do të qoftë ndaj popullit, qoftë edhe ndaj zavenc, zavenc pushtetarëve apo kush janë ata. Domethënë se ligji shariatit nuk është vetëm për popullin, po është edhe për ata të cilët janë në pushtet. Thot Allahu Zotjel, "Wa idha hakamtum baina an-nasi an tahkumu bil 'adl." Nëse thot kur gjykoni, ju urdhënon të gjykoni me të drejtë mes njerëzve. Ky ajet përfshin edhe pushtetarin edhe popullin. Të dy partë. Nuk ka tek pushtetari është më ndryshe ndërsa tek populli ndryshe. Gjykimi i njerëzve zhvillohet në dy drejtime, në sanksione dhe në detyrime. Lloji i parë është sanksionet dhe normat që nuk kanë të bëjnë me një komunitet të veçantë, por dobia e tyre i përfshin gjithë muslimanët. Për shembull, sanksioni i kaçakëve, hajnave, zinaçarëve, gjitha këto janë që shariati islam i sanksionon dhe i dënon në bazë të ligjeve të Allahut subhanehu ve teala. Ndaj edhe për atë arsye Ali ibn Abi Talib, Hazreti Aliu radhiyallahu anhu, ka thënë, njerëzit me dojë mos duhet me pas qeverisje. Qofte mirë, qofte keqe. Ta shë pytën disa. Se ta shë Aliu radhiyallahu anhu thot, do mos do duhet me pas qeverisje. Qeverisje islame. Thot, qofte mirë, qofte keqe. Ta shë kuptu që e mirë që është ja qeverisë mirë, normale. Mirë, po pse e keqe për thunë. Qofta e qofte kjo. O prisi besimtarve, besim drejtëve. Thot e kuptuam çështën e qeverisjes mirë. Mirë, po s'pe kuptojm qeverisjes keqe. Thot qeverisja e keqe është që ka siguri. Edhe pse ai të bën ty zullom me një aspekt. Në aspektin e përgjithshëm ka siguri. Sado që të bën ty zullom prisi është një lloj hierarkie, një lloj domethënë, një lloj sigurie në atë vend. Thot luftohet armiku edhe ndahet elfej. Apo, elfeja, a keni mojt men, qa ke elfeja jo? Personat që në mjërë direkte marrin, në mjërë direkte nuk luftojnë, dhe më thonë në luft, mirë po marrin prej plaçkës së luftës, në derset e kaluara. Këto lloj sankcionet duhet zbatuar ndaj fisnikut, të pandershmit, të doptit, ndaj gjdo kujt. Nuk bën dallime ndaj popullit edhe ndaj prisit. Sepse, kur e ka për shembull prisin i të afërm ti, jam shef ata, apo e afron, dhe nuk i sankcionon. Këtu e meriton mallkimin e Allahut subhanahu wa taala. Ky person që e mshef sankcionimin, e meriton dhe thot mallkimin e Allahut subhanahu wa taala. Ebu Davudin në synenin e ti transmeton nga Abdullah ibn Umeri radhiyallahu anhu, se pejgamberi alesatsam ka thënë, ai që ndërmjetëson, shiko, nëse ndërmjetëson të një person që ka bo zina, për mja largu dënimin, dhe qëfar, në ndonjë sankcion, prej sankcionet Zotit, për të mos aplikuar, e ka kundështuar Allahun në të drejtën e ti. Nuk lejohet me shku me ndërmjecu punë avokatëve që e bëjnë. Se ti veç i jakë parë avokatit, ti e ke mytë njërin, edhe i thush atë të nëzirën për burgit, po vëllë, po ti e ke mytë më njërin, qysh? A ti jakë i trazu, jakë i shkatru zemrën, ljoqken e zemrës, a ti jakë i djek nonës filonit, apo fistekit, apo babës. E ti përshkon tash, për del avokati, aty për mbron vrasësit. Pse për mërë pora. Atër thot, aj që grindet, polemizon për të pavërtitën, e din që është e vërtit, po polemizon. Se ka guj, ka oratori, që shka thënë Muhammedi a.s. oratoria vërtit, oratoria është prej maqiz. A ki po disa njerës, kanë shumë oratori dhe ta mështia allin, që ditë është në kjoj haken e ka, u të në me veti. Mirë, po aj nuk merë kërë gjithit përvec e zjarë mërë. Me ato fjallë që i bënë. Pas ta i thotë, do të jetë në nënhidrimin e Allah, deri sa ta braktis grindjen, aj që thotë diqë të pavërtit, për muslimanin e devatëshëm. Shpifin, ka media caktuar që shpifin për imam, për oxhallar, për besimtar, shpifin, që ka thotë Muhammedi alisacion për njerëzit e tilë, thotë do të mbetet në Raqdatul Habbal. Deri sa të tërhiqet nga shpikjet e thurura. I thanë, qka është kjo Raqdatul Habbal? Ata janë ajka e banorve të zjarit. Thot, ata janë ajka e banorve të zjarit. Dhe thot, në këtë kontekst, pejgamberi sasem në nënvizoj qeveritarët, dëshmitarët, grincit për të pavërtetat, që janë, dhe më thonë, e gjithë të tjerë. Ndërsa në dy sahihet, transmetohet nga Aisha, radhiyallahu anha, e cila ka thënë, Kurejshit i preokupoj rasti i vajzës nga familia Beni Mahzum, ishë një familje me reputacion të madhë kjo familje. Edhe tash kishin po shkelje,
edhe dëshironin me quni sahabit e pejgamberi alisa të samë ndërmjecu. Kishte bëshkelje, ishte fisiman, po ishte fis me reputacion. Atër thot, e cila kishte vjevur, ka vjev, edhe po dojnë me quni të pejgamberi alisa të salam me ndërmjecu që mja zbut dhe të qëndrimin dispozitën fetare për ekzekutim, apo të dënimit, sankcionit. Diskutonin me zvete se cili do t'i tregoj tash pejgamberit sallallahu alejhi dhe sellem për këtë shkelje, për këtë vjedhje që e kishin bërë. Thanë që nuk ka guxim tjetër pos Usame ibn Zejdit. Ky ka guxim edhe me shku te pejgamberi alejhi dhe sellem, mi ia tregu rastin se fisi ibn Makhzum është një person te cilën i cili ka vjedh dhe tani na duhet me shku tek pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem. O thanë që nuk ka guxim pos Usame ibn Zejdit. O Usame, apo ndërmjetson, i thotë. Në një liqë të Allahot, që është për ndërmetësat? Përden që liqë e Allahot është të qëket për vjedhje, këpu të dora. Shëriat e islami jakëpu të dora, në jetet kuranore, është që jakëpu së ndorë, në po? Në marrë është nuk jakëpu së ndorën për një mollë që e dhja. është një një sasi, ha, për këptar. Edhe thot, ti për ndërmetësat, tek liqë e Allahot, azo vajgjel, thot, izraelitet janë shkatruar si rezultat që kur të ofërmit, fisnikët, kanë bërë veprime të tila, ata i kanë mshirë. Kështu janë shkatëruar, thot. I thot Muhamedi a.s. Kur vidhë të ndonjë fisnik, nuk e sankciononin, e kur vidhë të ndonjë pa autoritet, ndonjë i varfër, a, na kemi shëriatin tash. Po shëriatin është dhe për varfën edhe për të posurin, të dytë bënë shkelje. Atërë, thot, shka pasha atë, shpirti i Muhamedit, që është në duartë e ti, në duartë e Allah të zëvëgjën, thot, si kur dhe qika i me Fatimia të vidhë të, unë do t'ja prisja dorën. Edhe qika e me vjetë, ka thënë Muhamedi a.s., unë do t'ja prisja dorën. Ky është ligji për të gjithë, nuk ka dallime mes fisnikut dhe jo fisnikut. Është transmituar se kjo zonë është penduar, më thonë kjo që ka vjetë, pasi që është prirë dora dhe viziton të pejgamberin e Allahut për çështë që kishte nevojë, po kështu është transmituar, hajni i cili pendohet, dora e tij i paraprin xhennet, ndërkaq hajni i cili nuk pendohet, dora i paraprin në xhehenem. Ky hadith është dhaif. Domethënë, nëse e dëgjoni që të hadith është dhaif, edhe një, hajni i cili pendohet, dora e tij i paraprin xhennet, nëse pendohet, ndërsa ky që s'pendohet i paraprin, do të thotë dora ti në xhehenem, ky hadith është i dobët. Nëse e dëgjoni ndonjë herë. Safan ibn Umeje ishte duke fjetur në xhaminë e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, mbi një petk, me ç'rast vjen një hajnë edhe ja vjedh petkun. Ja vjedh petkun hajnë, po. Edhe Safani hajnin e shpyet te pejgamberi alajhi wasallam, i cili urdhëroi ti pritet dora hajnit se e ka vjedh. Safani tha, o pejgamber, a për një petk timin i pritet dora? Ja unë ja dhuri petkën, pejgamberi alisatë e selam, thot, pse nuk e bërë këtët para se me prute une? Oshë një regullë dhe zni. Nëse do në mja falë, mos e drejtot e ka autoritetit. Edhe u kry puna. Edhe kishë problem të ka lozëgjë. Mirë, po, në momentin kur e dërgon të ka autoritetit, autoritetit duhet me që ligjën Allah të në vend. Sko, kjo regullë është. Po do në me falë, mos e qëtë e autoritetit. Autoritetin nuk guxon mo me lutë hajgore me ligjin e Allahut. Para se me quash në dorën tënde, don mja fal, halal e ki u kryu pedi që ma ke fjalë, po halal e ki. Atër këtu lejohet. Si ta çon tek autoritetet, kryet më puna ai duhet me e ekzekutu. Kështu i ka thonë edhe Muhamedi alayhis salam, për këtë nuk e bëra para se të vije te kon, pastaj hajnit ju pre do thot dora. Ndaj dietarët janë të mendimit në çndrimin se kaçaku hajni e të tjerët, nëse çështja e tyre arrin tek autoritetet, tek kompetentët, atër kompetentët duhet me e ekzekutu, dhe më thonë, dënimin si pas shëriatit Allahut subhanahu wa ta'ala. Nëse janë të sinqertë në pendimin e tyre, në dëshkimi i tyre është qëfar? Është falje më këtë është për ta. Nëse një person ka vjedh, i pritë dora kënë ditën e gjykimit, nuk ka më përgjësi se është i falur. Pra të rësujtë e Sheikh Albani Rahimahullahu Ta'ala thot, për zinaqar, thot, nëse, thot, në vendin tënd, një zinaqar është, edhe don me kry ekzekutimin e dënimit, mundet me shku me një vend, ku ekzekutohet dënimi, edhe
mo fal tek Allah subhanahu wa taala, do thot i falet ai mëkat tek Allah subhanahu wa taala. Kjo është çështje e pëlqyer, apo çështje e pëlqyer, domethënë kush don ka bën ai vepër penale, në çka në Arabinë Saudite edhe ekzekutohet edhe e fiton xhenetin inshallah taala. Në Sunenin e Abu Davudit dhe në sa ju transmetohet nga Abdullah ibn Omer radhiyallahu anhu, se pejgamberi sa sa ka thënë, falni kur falni kundër vajtjet me zvete, nga që nëse më arrin mua kundër vajtja, sanksionimi bëhet i domosdoshëm çështa. Falni thot Muhammed sa sa. Nëse vin tek unë, më kry puna, s'ka më mos ndërmjetëso. Sa atëri bie me ndërmjetësu në ligjin e Allahut, çfarë ndërmjetëson ti? Atëri bie që ti po pe amortizon atë çështje të thotë të fes Allahut azza xhel. Pe ndalon me një aspekt, nuk pe qep në pa, dhe thot këtë liqë të Allahut subhanehu ve teala. Pejgamberi alayhi sallam nga Abu Huraira transmetohet hadithi thotë, zbatimin të shkimit në tokë është më i mirë për banorët e tokës se sa 40 vite me rashi. 40 vjet me rashi. Nëse një ndëshkim e bën, sipas ligjit Allahut azza ve xhel, është më e mirë se sa 40 vjet me rashi, bereqet, jo shi furishën, me pas do të thotë, çush po bëhet tani për shkak në për botë do të thotë këto vërshimet e mëdha. Jo. Mirë po, shi i bereqetshëm me ra është më i mirë një ndëshkim me çu do të thonë dispozitën në vend të Allahut subhanahu wa taala. Para më nënë vllazni, njoni për shkak nëse vjedh dhe i kputet dora. S'ka më hajna u krypuna më. Si ti pritet dora, një leqi shkon dora, leqi marrë tani jetën e kut, se cili ku ta shet dorën se komunë thot hajn ky. Kupton? Edhe nalet. Më thon nalet më nuk vjedh. Para mënoni ti shkon sheriati këtu sa dora kishin shku. Mas porit politikanëve, e mas te qysh po dalin tash pishinin nëpër media. Horin bu. Asësi nuk lejohet të merret mito nga kurorë shkelsi, hajni, konsumusi pijeve alkolike, kaçaku, banditi, qoftë për Beitul Malin, qoftë për arkën shtetërore. Për shembull, personi ka bozina, apo dhe shëriati e ekzekuton, apo ligjet islame, udhëheci, gjykatësi këtë i ekzekuton. Mirë po thotu në kompore, edhe po ja porë, sa dush porë po ja, veç mësë më mëtë, mësë më ekzekuton. Edhe kjo le t'i shkon shtetit. Nuk lejohet, kjo është mito. Edhe nëse është në pasurinë e përgjithshme të muslimanëve. Nuk lejohet, kjo është mito. Thot, apo ndo një instancë tjetër, nga që kjo pasuri konsiderohet paralizim për mos zbatimin e sankcioneve të ligjit të Allahut subhanehu ve teala. Dhe këtu kemi pastaj dy shkelje. Dy mëkate jetu i marti. Në një mito jetu marë, edhe dyta si jetu e qu ligjin e Allahut në vend. Dy shkelje jetu i bërë në këtë çështje. Thot Allah subhanehu ve teala, janë ata që i përgjigjen të pavërtetës dhe hanë shumë haramin, rishfetin, nga që ata pranonin rishfetin, herë quhet mit e herë dhurat. Apo, rishfet. Ata i thënë dhurat, si thënë rishfet. I kumë kalzu një rast një vla. Të jam rishfet po të vetë pizamës për të. I kumë kalzu një vla në spital që shtët, pa të shku për nonën e vetë, edhe një mjeku t'i thejke, doktori ka thonë, fetarishtu në smujme të adhonë në institucion, brenda institucion, smujme të donë pare. Smujme të donë brenda institucionit, brenda institucionit smujme të donë pare, se e kom ndalume, sepse ti e mardhon një punë dhe je të marrë rogë prej shtetit. Po t'jep shtetit. A një s'ko problem që dalim jashtë institucionit në kofa, ati e mjep. Këta në tipi. Pja gjenë edhe fetfa të i lypë. Më thonë, ati në kofa ati. Qa mi thonë aty? Kjo është rëshvet, kjo rëshvet, se përnë Allah. Ti po merë rrugët. Tjertë e shfrydzojnë rastin, spitalin e shfrydzojnë për reklam mi qunë ordinancët e vita. Kjo fatkeci është. Thëtë pejgamberi sa sem e ka malkuar rëshvet dhënsin edhe rëshvet marsin dhe ndërmjecin e tyre. Tri vete janë të malkuar. Aj që jep rëshvet, aj që merë, edhe ndërmjeci. So ndërmjeci ka aty në aj përqindje. Të tret një të malkuar. E mirë. Po nëse ty të obligohet me dhonë rëshvet, a ishin këtë hadit? Si ishë. Që e halbonë e remullohet ale e kanë pytë para luftës, të na për shamëll nuk më ishe me qenë, një shqiptar nuk më ishe me qenë një market apo një ndërmarje,
papa guru și fetul în comun, deschid. El e pe din Sheikh Albani, i-a zis, ce-i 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 pună? Fă-ți ca problem, ti e pagun, ai e merë mëkatin e rrëshvetin, dhe sa ti nuk e merë, sepse je i mpënu. Për para, ku shkeshi në Turqi, në autobus të nalke Bulgari, edhe hinke ai kondukteri, edhe vesh në fejke krejtve, që ti ka 5 euro kese së përna lo. Kjo rrëshvet, mirë për nuk hinë në hadith, sepse po ta i mpënan. Po i thoje së përdu, s'lem, së në merë, problem është. Atër, s'ki që ka në bëj, japish 5 euro, edhe qështët. Në dy sahije transmetohet, dy njerës ishin grindur dhe kërkonin gjykim për një problem të pejgamberi sallallahu alejhi wasallam. Dy persona ishin grindur. Edhe tash po kërkojnë mu gjyku të pejgamberi sallallahu alejhi wasallam. Njëri prej tyre u shpreh, o pejgamberi Allahut, mes neve le të gjykoj, gjyko me Kur'an, apo me Kur'an dhe me sunet. Tjetri i thot një të njëjtën gjë. O pejgamber, gjyko mes nesh me Kur'an dhe me sunet, apo pastaj thot tjetri apriti që ishte sa më i shkathët se i parë, më i shkathët se i parë, apo thot po o pejgamberi Allahut, mes nesh gjyko sipas librit të Allahut dhe më jep leje të flas. Biri im thot, ishte punëtor dhe kishte bërë zino me gruën e çti. Kishte bërë zino me gruën e çti. Atëherë thot çka? Do thot në familjen e tij ka pasur marrëdhënie seksuale me gruan e tij. Disha të shpagoj, thot tash ky. Thot, mi dhon 100 dhën edhe shërptorën tim bja jam. Që mos ma ekzekuto, mos ma dëno fëmijën tim. Se dënimi për zino i beqarit dallon prej dënimit me zino prej të martuarit. Apo dënimi i martuarit është ekzekutimi. Mbytet. Ndërsa i beqarit, goditje dhe internim. Një vjetë internim për vendit. Apo 100 goditje është. Edhe tash qëfar, këti i dhimti puna djolit, apo këptan që është, i tha unë 100 dhen për jap, edhe shërptorin tim për jap. Kështu ndërhyni tek ligjet Allahut subhanahu wa ta'ala. Atërë dhe qka pejgamberi e sasam tha, pasha atë, që është shpirti në duart e ti, mes juve do të gjykoj si pas libri të Allahut, të ja thoje si pas libri të Allahut, në fillet. Qa më përzisht ashtë i muni 100 dhen edhe shërptor, të thoje një libri Allahut qëfar të thët. Atër thot, 100 dhenë dhe shërtorit të kthejnë ty. Ty du të më të kthejnë, nëse e pa ti. Së është ligji Allah të shto. Thot, birë ju duhet të ndëshkot me 100 të rëna, me kam gjek, edhe 1 vjet internet. Që kjo është ligji Allah? Për të rion i cili bën zina. Për të rion i cili bën zina. Vazhdojnë thot, o e njës, shkot e gruja e këti, thot, edhe pyet e për rastin fjallë. Nëse po on, atër ndëshkoj duke goditur me gurë. Sëpse gruja ka qënë e martume. Gruja ti. Një burë, një gru që është i martume, e pranon që ka bo zino, a i gurzohet si pas shëriatit. Normalisht nuk e gurzohet në njërë individuale, e gurzohet kush shteti. E gurzohet, dhe thot, udhecat, e gurzohet gjukacat islam. Pasta i thot, nga kjo hadith në nënkuptojmë, se me që njëriu i ati për më ka bërësin e prezentoj i shdëmtim, për të mosu ndëshkuar pejgamberi e sasam urdhëroj që mali t'i kthehet, dhe thot t'i kthehet pronarit vetë dhe jo ati një adhon, si loj zhdëmtimi, apo këtan, si loj zhdëmtimi, dhe thot, po kështu janë unanim se pasuria marë nga kuror shkelësi, hajni, konsumusi pijeve alkoholike, armiku i fes, kaçako, apo ndonjë tjetër për t'a penguar zbatimin e masave sankcionuese, konsiderot pasuri e fleqt dhe haram. Edhe pse ti thu, unë jap 100 deve, unë jap 100 dhen, apo ku e dihune, jo, kjo është pasuri e fliqur. Se ka ligje këtu që thënë, përshamë në dëshku është me që ka që para, apo ku e di, duhet mund dëshku me ligje shëriatike. Me qas konsiderot, dhe thot, kjo edhe një loj i qifutve të malkuar, kështu kanë bërë, dhe thot, jahudit kanë bërë që i kanë në përkëmbër ligje të Allahut subhanehu ve teala. Po kështu qëndron puna dhe me bujqit dhe të tjerët. I tillë është edhe konsumusi pijeve alkoholike, i cili nëse kapet, do t'a jap një pjesë të pasurisë si e shpresojnë tregtarët e verës, mirë po kjo nuk lejohet. Do të më bëja porë, bravo, ta. Bëja porë veç ma hekë dënimin. Edhe tek puna verës, ka i këtilof mesin e djetarve, sa është, dhe më thonë, goditja 14 kam gjik apo 80 kam gjik, dhe më thonë, varsisht nuk ka në mënyrë të
prerë. Po kështu, edhe subjektet autoritative që dëshirojnë të fusin në mbrojtjen e vetë ndonje që duhet të sankcionohet, po që se ndonje bujk ka bërë krim, me që rast kërkon strejim të zëvëns kryetari. Bon nëjt bujk, shkelje apo shëriatike shkelje, edhe e njën një zëvëns ministrë, një zëvëns president, një zëvëns zëvëns, edhe thot hajtë se une e mbojnë në pushtet këto, edhe nuk e dënojnë. Edhe ky, dhe thot ky zëvëns ministri, ky zëvëns kryetari, apo kryetarive, kush dhe qëtë për pushtetit, është në mallkimin e Allahut subhanehu ve teala, çështot Ali ibn Abi Talib, do të thotë muslimin sahihun e tij ka transmetuar nga Ali ibn Abi Talib radiallahu anhu, se pejgamberi alayhisallahu alaihi wasallam ka thënë mallkimi i Allahut qoftë mbi risimtarin, mbi bidatxhin dhe atë që e strehon bidatxhin. Bidatxhin edhe mëkatari, normalisht të hynë se bidatxhin njëkohësisht është edhe mëkatar. Domethënë një person që e mbron një bidatxhi, po edhe nëse e strehon është në mallkimin e Allahut subhanahu teala. Ku po mbron një njeri që po ta prish fen ty? Ti duhet me paralemu kundër ti, duhet me fol kundër ti. E ti po shkon për mbron. Ma nëse e mbron, dhe nëse do thot nuk flet kundër ti, atëherë ti je në mallkimin e Allahut subhanahu wa taala. Thot nëse pejgamberi sa sam ka thënë ai që ndërmjetson për të mos u zbatuar ndonjë sanksion prej sanksioneve të Zotit, ka kundështuar Allahu në të drejten e tyre, e njëta gjo është vllazni edhe me dyqanet, byfet, kafenet që përdoret alkoholi, hynë në mallkimin, në mallkimin e Allahut subhanahu wa taala. E ki për shembull, jo unë pi alçe valla me qiro. S'po më intereson çka do të bën. Ti është me qiron e marr, unë s'po përdori, ai let përdor. Po ti po bosh pjesë më katit aty. Do thonë ajo është pronë jotja, ti mundesh melçu, mundesh mos melçu. Kërkush po ta obligon të melçu. Atëherë hiqsh do të tek mallkimi i Allahut subhanehu ve teala, dhe kjo është pasuri e fllisht që shkan thon ulemaja. Thot Allahu azza ve xal, e kur braktisen atë për të cilën ishin këshilluar, ne i shpëtuam ata që pengonin nga të këqija, ndërsa ata që kundërshtuan i kapëm me një dënim të fortë nga se ishin të shfrenuar. Allah i madhruar i informoi se me që kishte zbritur dënimi, i ka shpëtuar ata që pengonin, ndalonin nga e keqja. Kemi prëll të rastet pejgamberve të Allahut azza ve xal, që Allahu azza ve xal i ka shpëtuar pejgamber Nuhin alayhiselam, i tha çka i tha Nuhit alayhiselam, bëje një anije kët popull e para menot tash me thon një pejgamber me qen pezom, edhe me thon shko bone një lundër, një anije në kalatje nalt. Qur me media me sa on viti mër ky, sa normal. Po kjo ishte shpallje për Allahut azza ve xal. Edhe tha filonin fistekin, edhe ata që të pasojnë ty, çoj atje nalt. E ku t'i hini Allah azza ve xal, pastaj t'i boni rrafsha të kret, edhe kuptun që kjo ishte shpallje e Allahut subhanahu wa taala. Për atë arsye, çdo herë paralajmërojnë ndaj të keqës me urtësi, me këshilla të mira, e pranojnë se pranojnë, ti ta heqësh përgjegjësinë për Allahut subhanahu wa taala. Në hadithin e vërtetuar thuhet që Ebu Bekri radhiyallahu anhu u ka mbajtur një fjalim njerëzve nga mimberi pejgamberit alayhisalatu wassalam, dhe ju tha, o ju njerëz, e lexoj këtë ajet, ja ulëdhina amenu aleikum anfusakum, o ju që keni besuar, thot ruajni vetë tuaja, se thot ai që ka humbur nuk ju dëmton juve. Njerëzit për rreth që i kemi që janë të humbur nuk mund më dëmtu juve. Ju pi vini në sejdë Allah subhanahu wa taala, ju pi kryni obligimet ka që Allah azza ve xal, nuk ju bëjnë dëm habibi, sa do që mundohet ata kurthe me bo. Kurthe tua kthen Allah azza ve xal mrapsht, s'ka mundsi. Ti mendon se ata po të bëjnë ty, po të dëmtojnë, po jo asesi. Ti ki më ngrit vetëm tek Allah subhanahu teala, vetë për thot Allah azza ve xal, ruajni vetën tuaj, ai që ka humbur nuk ju dëmton juve. Qof media, qof pushteti, qof ta, nuk ju dëmton. Ju vetëm ngriteni tek Allah subhanahu ve teala, nëse jeni kur jeni në rrugë drejt. E valla, nëse jeni në shtrantën, atëherë prite belon. Prite belon suratul Maida ajeti 105. Ndërka që unë e kam dëgjuar pejgamberin alayhisalatu wassalam, po që se njerëzit e shojnë veprën e ligë dhe nuk e ndryshojnë, ekziston friga që mi kapë dhe ata dënimi. Ekziston friga që mi kapë dhe ata dënimi. Nëse e sheni vepër të ligë, folë kundër kësaj veprës. Për shamë dhe zni, se si cili thot, është një fjallë e urë shqiptarët e na, se cila delë me lidhë për kom të veta. Se, ma su përzi, le, ma su baja si pare, ja si më robi.
vetë se cili le ta këqyrë punën e vetë, se cili ka me dhonë përgjësi për Allah ditën e gjykimit, qa për mërzi është ti, qa për të interesën ti? E mirë, që po të japun e një krasim, po të aboj me se futë është ti në autobus, edhe 50 vetë autobusi i ka, edhe janë njëse pi Gjermanis me orë dhe në kroci ju nale, Allah i në rujtë, edhe ti nëse e din që filoni, s'po gjukaj për to, se si nuk e di, pe marë si shambull, edhe pe din që a i ka pi, edhe shoferi është në ndikimin e alkoholit, 50 vetë me fmi, me gru, me kreti jeni në autobus aty. A nuk i thu shoferit të se cili për vete i ka? Thuj se cili për vete i ka. Jo, valla, të se thush. A ty nalësh. Jo, ti jenë në ndikimin e alkoholit se në moresh në qafë. Qështu është edhe puna fesë. Kur ta bënd të keqen fëll, atë sa ke mundësi, atë sa ke përgjithsi, nuk po të themi ne që shka thërë Muhamedi arë sotëm se cili bari është përgjithës për kopin e vetë. Ajo që e kemë përgjithsi, bëje. Ato që s'mundësh, leja tjetrit, le ta bëj. Mirë po, ato që e kemë përgjithsi, bëje me lejnë Allah të zëvëgjën, do të shfëtosh. Thotë mëkati, thotë ndërkash haditi tjetër, thuet mëkati nëse fshihet, nuk e dëmton askën tjetër, pos mëkat bërësit, por nëse shfaqet publikisht e nuk i njërot i dëmton të gjithë. A kuptut? Personi që e bën mëkatin fshek tas, nuk i dëmton të tjerët, e dëmton të vetën. Nëse jeti në katërt mure edhe futesh në internet edhe këqyrë pornografi, ti tjerët nuk i dëmton, e dëmton të vetën. Mirë po nëse i publikon që ato, përveç vetë vetës ti pastaj për dëmton të tjerët. Ti për mërë mëkatin atë tjerëve. Sa njeri, për shaman, një lemë ti e publikon i ki 5.000 veta, 5.000 vetave te, pjau trason një rrug që nuk është legali si pas shëriatit Allahot, Subhanehu ve Teala. Dhe thot i dëmton të gjithë hadithin e regjistron hafithin e hethemi në me gjuhën zëvajt nga Ebi Hurera radiallahu anhu. E nëse, ta një tjetër që është joj, nëse braktisësit e namazit janë grupë për qështin e namazit, po flitë për qështin e mëkatit, luftohen për braktisjen e namazit si pas konsenzusit të muslimarve. Nëse një shëqëri për shamëll, thonë që jemi muslimar dhe jënë musliman, e braktisjen namazin atër luftohen nga, do të tëtë nga qeveria islame. Po kështu duhet të luftohen edhe ata që e refuzojnë dhënjën e zekatit, apo qysh ka qenë kohën e Ebu Bekrit radiallahu anhu, agjërimin e Ramazanit, obligimit të tjera, si dhe të lufton ata që i lejojnë gjërat që janë haram për të cilat ka konsenzus nga autoritetet islame, si që janë martesat me gra që janë të ndaluara, të martohen dhe shkatimi i trazirave do të tëtë në tokë, dhe në takimin e radhës, subhaneke Allahumme, e bihamdik, e shheduan la ilaha ila end, e stakfiruke vë e tubu i lek, me dënimin e banditve dhe kaçakve, këto do të trajtojmë në dersin e radhës, Allahu ju shpërblet.